Pas kritikave të djeshme të ambasadorit holandez Dirk Jan Kop të shprehura gjatë takimit me liderin e BDI Sali Ahmeti se përkushtimi i Maqedonisë së Veriut për antarësimin në BE është i kërcënuar nga rënja e vazhdueshme e sundimit të së drejtës në vend, ministri i jashtëm Bujar Osmani tha se bllokimi i rrugës son drejt Bashkimit Evropian është arsyeja direkte për pamundësinë në vend që të arrijmë standardin evropian të sundimit të së drejtës. Stavot na holandskiot ambasador, kështu go kaja vo nekulku navrati. Në bisedat e mia me ambasadorin holandez kemi dy dallime thelpsore konceptuale. Ai vlerëson se ne mundemi të arrijmë standarde evropiane të sundimit të së drejtës edhe pa negociata me Bashkimin Evropian. Ka një rahat, disa e lexojnë atë si kompliment. Nga ana tjetër, disa e lexojnë si ulje të presionit për zgjerim të Bashkimit Evropian, të cilin dikush mund të thotë se është qëllim keqse. Holanda është e njohur për mungesën e disponimit për zgjerim. Ambasadori holandez drejtoi kritika edhe për sistemin gjyqësor duke thënë se është i papranueshëm ndikimi politik ndaj pozicionit të kryetarit të Gjykatës Supreme. Kryeministri Dimitar Kovacevski, duke ju përgjigjur pyetjes së gazetarëve në lidhje me këtë temë, tha se nëse dikush është në ndonjë presion nga kushdo qoftë, duhet ta thotë atë me emër dhe mbiemër. Është në rregull qëndrimi i ambasadorit, por vlerëson se nëse ka presion, ai duhet të tregojë me emër dhe mbiemër. Kryetari Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti është takuar të mërkurën me ambasadorin holandez Dirk Jan Kop. Sipas njoftimit të BDI-s, në këtë takim janë diskutuar ndikimet e lindjes në rajon, sundimin e ligjit dhe reformat si dhe rëndësinë e integrimit evropian.